Zoti hën, kam të quar se o takuat jemi zotin djel. Kjo ishte një ngjarje vërtet e veçant, apo jo? Po, kjo është një histori emocionuese. Dëshironi ta dëgjoni? Po, po! Na thuaj, na trego! Njeri një kohë, ishte një tokë e bukur e zanave me emrin Orla, e cila drejtohej nga mbretëresha e zanave Gloria dhe buri i saj. Mbretëresha ishte ashter, salute çdo ditë nën qiell, duke shpresuar të lindte një fëmijë. Zotat e ndihmuan, pas një pritje të gjatë, më në fund lindën dy princesha binjake. Dy princeshat ishin vërtet të bukura dhe të shëndritshme. E madhja kishte flok bjonde të shëndritshme si dielli, që mbante fuqinë e dritës. Ajo mund kontrollonte zjarrin, dhe e vogla kishte flok të butë si ëna, që mbante fuqinë e natës erët. Ajo mund kontrollonte akull. O, princeshat e mia të bukura, do t'juve emrat më të bukur. Shiko, foshnja e ndritur si dielli do të jetë Helena, dhe foshnja e butë si ëna do të jetë Selena. Unë kam një dhuratë tjetër, e cila është vërtet e përshtatshme për të dyja ju. Sa të lezetshme janë, a mund të kem derin të jem nëna e tyre kujdestare? Sigurisht, atëherë tani e tutje, ato kanë një nënë më shumë. Dy princeshat e vogla jetuan të lumtura në dashurinë të gjithëve. Ato ishin vërtet të shkujdesura, por nuk do të prisnin kur që atjeti priste fatkesia. Në tokën e zanave Orla, ishte një zanë të keqe të quajtur Ketra, me fytyrë të çuditshme, gjysmë gjarpër, gjysmë njeri dhe krahët e lakurishit në shpinë. Ajo ishte gjithmonë xheloze për mbretëreshën Gloria, për bukurinë e saj dhe sepse ishte shumë e pëlqyer nga të gjithë. Prandaj, ajo praktikoi magjinë e erët për të krijuar përbindësha të çuditshëm me ambicien për të marrë fronin nga mbretëresha Gloria dhe më pas të sundonte tokën e zanave. Pasi mbaroi gjithçka, Hedra soli përbindshat për të shqetësuar zanat, për të shkatëruar tokën e zanave, duke i bërë të gjithë të luftojnë shumë. Duke parë këtë, mbretëresha Gloria doli me njerë për të luftuar kundër përbindshave për të shpëtuar popullin e saj. Së bashku me të shoqin luftuan me trimëri, më në fund mundën të amposhtin, duke e bërë Hedrën të ike friksuar. Edhe pse mbretëresha dhe buri i saj patën një fitore të lavdishme, ata u plagosën në rënd. Njerëzit bën çmos për t'i kuruar, por nuk ja dolën dot. Ndoshta duhet të iki tani. Mund të besoj vetëm në ty, Sara. Të lutem, kujdesu për fëmijët edhe gjithashtu për këtë mbretëri për mua. Besoj se mund ta bësh. Po, po. Të premtoj se do të kujdesem mirë për ta dhe për këtë mbretëri. Gjumë të ëmbël, mikja ime. Do të takohemi përsëri në një vend ku nuk do të ketë dhimbje dhe plot dritë. Që nga i moment, Helena dhe Selena u rritën me kujdesin e madh të nënës së tyre kujdestare Sarës. Të dyja i donin atë shumë dhe konsideronin si nënën e tyre. Që nga dita kur ishin fëmijë, Helena ishte një vajzë e larguar që i përqendet të komunikonte me të tjerët. Nga ana tjetër, Selena ishte shumë e turshme dhe me zipiste. Kjo është arsyeja pse të gjithë ishin më rahat kur flisnin me Helenën, dhe për Selenën me ndrojtjen e saj, ajo nuk mund të bënte shoqëri me askënd. Se të gjithë rrethon gjithmonë Helenën dhe më injorojnë kështu, kjo është shumë e padrejtë. Koha kaloi, dy princeshat e vogla mbushën 18 vjeç. E Sara organizoi një fest luksoze datë lindjeje për të dyja. Në fest, njerëzit e rrethuan Helenën. Ata biseduan dhe buzëqeshën me të, por askush nuk u kujtua që ishte edhe Selena. Kjo e bëri atë të mëshironte veten dhe të largohej menjëherë nga festa. Selena thjesht ende i me trishtim dhe mendonte,
derisa humbi në një pyll të errët. Ajo ishte si një njeri tërhequr nga diçka. Yri thellë më thellë në pyll dhe pa një grua me një fytyrë të çuditshme, gjysmë gjarpër, gjysmë njeri, me krahët e lakuriqit të natës në shpinë. Ajo u trem kur e pa. Mos ki frik, nuk kam qëllim të keq, nuk të bëj keq. Se fshihesh këtu, thell brenda këtij pylli, mbretëria po feston sot një fest madhështore, me praninë të gjithëve. Se nuk merr pjesë. Unë jam Kendra, kam lindur me fytyrë të çuditshme. Kështu që të gjithë rinë gjithmonë larg meje, madje më goditën dhe më përzuan. Ndaj më duhet të fshihesha këtu, në mes të këtij pylli. E di djesin tënde, me gjithë se jam princesha e kësa mbretërie, të gjithë gjithashtu u qëndronë largë meje. Të gjithë e duan më shumë, motrën time. Unë e kuptoj plotësisht, atë ndjenjë të trishtuar dhe të vetmuar. Princesha, ti e vajza e mbretëreshës së nderuar, Gloria? Po! Duke folur për mbretëreshën, gjithmonë më prek. Mbretëresha e gjorë, u lundua nga shoqja e saj më e mirë. Shoqja më e mirë? Do të thot nënën time piresuese Sara? Po, është ajo. Është ajo që e lëndoi mbretëreshën. Pastaj më fajsoi mua për këtë, duke më bërë të jetoj kështu në hije. Në asnjë mënyrë, mos thuaj fjalë të kota. Mami ime Sara nuk do t'a bënte kurrë atë gjë të keqe. E di që nuk do të më besosh. Ndaj e kam këtë gjë, duhet ta shohësh. Për ta vërtetuar këtë, Kendra nxori një glob dhe e la të shikte gjërat brenda globit. Pasi pa imazhet në të, Selena u zemërua aq shumë sa u kthye më një herë për të gjetur Sarën. E dashur, ku ke qenë? Un kam qenë në kërkim për ty. Mos pretendo se më do, thuaje, a je ti që lëndove nënën time? Ha? Për çfarë po flet? Kush ta tha këtë histori të pavërtet? Ha? O, zotë Selena, nga e ke marrë këtë histori, mami imi Sara nuk do ta bënte kur këtë të keqe. Ti e në të njëjtën anë, i pash të gjitha provat nga Kendra, nuk do t'i besoj kur gënjeshtrat e tua, unë të urej! Pasi shkarkoi zemërimin e saj, Selena u largua shpejt, pavarësisht ndëryrjes së nënës së saj kujdestare dhe motrës së saj. Gjëja për të cilën shqetësohesha, më në fund të erdhi, Kendra u kthye. Ndoshta ajo po kontrollon Selenën. Unë jam shumë e shqetësuar për të. Ne duhet ta gjejmë atë Helen. Sara dhe Elena po kërkonin Selenën kudo, por ato nuk mundën ta gjenin askund. Kështu që duhet të ktheheshin në pallat dhe të mendonin mënyrën për të shpëtuar Selenën. Që fëmim, njësit më kanë qëtruar gjithmonë lartë. Askush nuk ka dashur të jetë shoku im, edhe motra ime e bëri të njëjtën gjë. Ajo zgjodhi të besonte Sarën e ligë, por jo mua. Ndoshta ti je ajo që më kupton më shumë. Princeshe vogël, mos u trishto, unë do të jem gjithmonë këtu, pranë teje. Por ti duhet ulesh këtu, duke i parë ata të vazhdojnë të bëjnë gjëra të liga. Ne duhet të marrim hak për mbretëreshën Gloria, si dhe të provojmë se je më e fortë se motra jote. Ke të drejtë, unë duhet të ngrihem dhe të luftoj për drejtësinë e nënësime. I ligu do të duhet të paguaj çmimin. Duke folur ecur së bashku me Kendrën, ajo po shkonte në pallat për të luftuar kundër nënës së saj kujdestare dhe motrës së saj. Në atë kohë, Sara dhe Elena duhet të dilnin dhe të luftonin. Sara e mbajti Kendrën dhe Elenën, duhet të luftonte kundër motrës së saj, Selenës. Selena, zgjohu, mos lejoj që i ligu të të mashtrojë. Ti ajo që u mashtrua. Sara të ka mashtrua deri tani. Lufta ishte vërtet e tensionuar. Ha? Sara u pragos nga sulmi prikasak i Kendrës.
kujdes. Përpiqu të mos e lëndosh motrën tënde. Duke parë nënën e saj kujdestare të plagosur, Elena u shqetësua vërtet. Edhe kur Selena u sulmua çmendurisht, Elena u përpoq të nxitonte atje dhe i mbajti fort dorën. Pikërisht në atë moment, gjerdanët e tyre shkëlqyen dhe u kombinuan me njëri tjetrin. Një atmosferë mbuloi Selenën, duke thyer magjinë e errët në trupin e saj. O Zot, pse jam këtu? Çfarë është kjo luftë? Jam ashtruar dhe kontrolluar nga Ketra. Për fat, ajo nuk mund të të kontrolloj më. Dhe ne duhet të shpëtojmë Sarën më një herë. Duke dëgjuar atë që i tha motra, Selena ishte shumë e penduar dhe e zemëruar me Ketrën. Së bashku dy motrat luftuan kundër Ketrës. Duke parë këtë, Ketra nxitoi atje për të marrë peng Sarën. Më pas dy motrat nuk guxuan të sulmonin. Ketra përdori menjëherë magjinë e saj për të sulmuar ato. Kur pan princeshat e tyre në rrezik, zanat u vërsulën atje. Pastaj të gjithë u plagosën dhe u rrëzuan. Teksa ishin shqetësuara për nënën e tyre, dy motrat dolën me një ide. Selena lëshoi Reza akulli për t'i lidhur këmbën. Ajo nuk mundi t'i shpëtonte. Elena kontrolloi zjarin për sulmuar dorën e saj, duke bërë atë të largohej nga Sara me dhimbje. Dy motrat shpëtuan shpejt nënën e tyre dhe së bashku e mundën Ketrën, duke bërë atë të zhdukej në pluhur. Lufta përfundoi. Selena dhe Elena nxituan për të arritur nënën e tyre. Së bashku ato bën një magji për ta kuruar atë. Mami, motër, më falni që të shkaktova shumë të lashe. Vetëm për shkak të egoizmit tim. Mendova se të gjithë kishin qenë kaq të njëanshëm nga ta Elenës. Da më kontrollonte lehtë të Ketra. Ky është i gjithë faji im. Nuk do të të fajsojnë, sepse ishe shumë e turpshme. Të gjithë kishin frikë se do të ndihesh rehat. Ndaj shmangnin të flisin me ty, por ata të gjithë të duan. Po, zemër, edhe unë dua të jesh e hapur me të gjithë. Të duan të gjithë. Selena zbatoi fjalët e tyre. Ishte e hapur të fliste më shumë me të tjerët. Kishte edhe më shumë miq. Edhe Sara u aktheu mbretërin dy motrave. Në sundimin e dy mbretëreshave, zanet jetuan të qeta dhe të lumtura për gjithmonë. O jo, një buri madh që duket shumë i egër po tund shpatën lart. Çfarë ndodhi dhe si do të jetë vajza? Le ta zbulojmë së bashku. Njëherë një kohë, ishte një vajze vogël e bukur dhe e bindur me emrin Laura, e cila jetonte e lumtur me prindrit e saj. Ata e donin shumë atë. Laura, kam një dhuratë për ty. Oh, duket e mrekullueshme. Për sa kohë të jesh e bindur, do të blejm një fustan tjetër të bukur. Shumë faleminderit. Kur baba i yri, pa nënën dhe vajzën duke biseduar të lumtura. Eja, princesha ime vogël, je gati? Sot kemi një ndeshje. Po, sot do të fitoj pa tjetër. Babai dhe vajza kaleruan me kuaj në përfush. Pastaj ata u ndalën në një kodër. Të dy me gëzim bën luftën me shpata. Por ditët e lumtura të Laurës nuk zgjatën shumë. Gjatë udhëtimit të prindërve të saj, ata për fat të keq pësuan një aksident. Karroca e tyre humbi kontrollin dhe ra në umner. Laura ishte shumë e shqetësuar nga vdekja e prindërve. Në funeral mori pjesë edhe tezja e Laurës. Qatëherë Laura u zhvendos në shtëpinë e tezës së saj. Meqense tezja e Laurës ishte mjaft e pasur, ai ishte shumë arrogante dhe gjithmonë i shikonte të tjerët me përçmim. Edhe pse dukej shumë e vjetër për t'u martuar, ajo përsëri nuk ndiej e kënaqur me asnjë djalë të zonës. Një person si ti dëshiron të jetë me mua? Shpejt largohu. Ajo vetëm ndëronte të bëj gruaja e princit. Vetëm princi do t'ja vlej për bukurinë time. Oh, princi im. Duke qenë se ishte xheloze për bukurinë e Laurës, ajo e vinte gjithmonë të punonte gjithë ditën si shërbëtore. Laura, e mbarove atë punë që të dhash? Ke ende shumë për të bërë. Mos u bide mbele. Po thuaj se mbarova.
Ajo madje detyroi Laurën të ante ushqim të prishur. Ha shpejt dhe më pas ktheu në punë. Por Laura nuk guzoi të ankohej për asgjë, sepse në atë kohë, ajo grua mizore ishte e vetmja afërme e saj. Në vend të kësaj, për shkak të dashamirësisë së saj, ajo ishte e dashur nga të gjithë përreth, edhe kafshët shtëpiake e donin atë. Përshëndetje, do të shkosh sot në qytet? Po, ke nevojë të të blendoj një gjë? Laura e dinte se ai nuk ishte shumë para, ndaj nuk i kërkoi atij asgjë. Është shumë e sjellshme nga ana tënde, por nuk kam nevojë për asgjë. Edhe pse Laura tha se nuk ishte nevojë për asgjë, pasi karrocieri adhuronte vërtet atë, ai përsëri ndaloi për t'i bler asaj një kapse të vogël flokësh. Më shit këtë kapse. Të nesërmen i dha Laurës. Ai ishte shumë e lumtur që mori atë dhuratë si surprizë. Oh, të falenderoj, është vërtet e bukur. Pavarësisht se ishte e zënë gjatë gjithë ditës, pasi mbaronte punën, Laura vizitonte gjithmonë varet e prindërve të saj dhe më pas u tregonte atyre se sa shumë e donin të gjithë përreth. Sa zok i bukur. Nga vjen? Duke parë që tashmë ishte e rësuar, ajo tha lam të mirë prindërve dhe më pas u kthye në mënyrë që tezja e saj mos e kuptonte se Laura ishte jashtë. Është koha që unë të largohem, do të kthehem t'ju vizitoj nesër. Atë ditë, Laura po lante rrobat në lumë si zakonisht. Gjatë punës, ajo këndonte bukur. Papritur, një djalë i ri që kalonte aty dëgjoi zërin e saj. Zëri kësaj vajze tingëllon shumë i ëmbël. Për shkak të magjepses nga zëri i saj, princi u afrua për ta dëgjuar. Kur Laura sapo kishte mbaruar së lari dhe ishte gati të shkonte në shtëpi, ajo trondit kur pa një djalë që qëndronte më një herë pas saj. Duke parë vajzën të friksuar, ai e qetësoi atë. Të lutem mos ke frikë, nuk kam ndërmend të lëndoj. Kur po kaloja më të rroqi zëri tënd. Unë thjesht doja të afrohesha për të dëgjuar më mirë. Vetëm kur u sigurua se djali nuk ishte njeri keq, ajo foli me të. Përshëndetje, faleminderit për komplimentin. Çuditërisht, të dy shkuan shumë mirë. Ata u kënaqën shumë duke biseduar me njëri tjetrin. Papritur, Laura e kuptoi se ishte gati vonë. Oh jo, kam qenë këtu për një kohë të gjatë. Më duhet të kthehem tani. Nuk dua që tezja ta zbuloj. Mund të të pyes kush je? Laura nuk u përgjigj drejt për drejt, por me zgjuarsi i dha përgjigje. As zonja dhe as shërbëtorja, merre me mend kush jam. Pasi tha këtë, Laura largua me shpejtësi, duke lënë djalin të qëndronte pranë lumit duke parë, që nga ajo ditë Laura nuk e pa më burin. Dëgjoni, dëgjoni! Dëgjoni, dëgjoni! Sonte mbreti do të mbajë një fest. Të gjithë jeni të mirëpritur të bashkoheni. Zonja dhe zotrinj, përfitoni nga rasti për të parë princin në fest sonte. Do të jetë shumë argëtuese të bashkohesh në festën e mbretit. Do të përpiqem të mbaroj punën shpejt dhe më pas do t'i kërkoj tezës të më lërë të shkoj. Unë i kam bërë punët e shtëpisë, a më lejon të shkoj në fest? Mirë. Pas pak, ajo u kthye me një shport me fasule të zeza dhe një shport me bishtaja. Papritur, ajo i rrëzoi dy koshat në tokë. Kur të mbarosh të përzgjedhurit të gjitha këto fasule, jeshile dhe të zeza, do të të lë të shkosh. Dhe nëse nuk mbaron deri në momentin që unë të kthem, as mos mendo për të ngrënë. Laura pa fasule dhe qau me zëdhëlar. Në atë kohë, zogu i bardhë që takoi disa ditë më parë shkoi dhe ulën dritare. Duke cicëruar si për ta ngushëlluar, Laura ngriti kokën dhe u ngrit në këmbë. Ju afrua zoku të bardhë dhe e përkëdheli. Zok i vogël, unë me të vërtetë dua të shkoj në fest, por ajo më detyroi të i përzjedh këto fasule përpara se të shkoj. Kur të mbaroj, festa do të ketë mbaruar. Pasi e dëgjoi këtë, zogu u largua. Pas pak, një tufë zogjsh të bardhë tuturuan dhe ulën poshtë për ndihmuar Laurën të përzjidhte fasulet. Së shpejti, fasulet u ndanë në dy kategori. Faleminderit shumë. Laura e lumtur hyri brenda për të gjetur një fustan të bukur për të veshur. Pasi u ndërua, Laura ishte gati dilte me vrap nga shtëpia. Papritur, shërbëtorët ja bllokuan rrugën.
Më vonë, Laura u shfaq me një fustan shumë të mrekullueshëm. Kështu shërbëtorët e ndihmuan të merrte një më të bukur. Për të mos u njohur nga tezja e saj, shërbëtorët i dan Laurës edhe një mask. Vish këtë që të mos njihesh prej saj. Faleminderit shumë. Kur Laura doli nga shtëpia, karocieri tashmë ishte atje. Hit, do të të çoj në fest në kohë. Kur Laura hyri në sallën e ballos, të gjithë u tërhoqën nga bukuria e saj. Përfshirë tezën e Laurës, ajo e pa me dyshim. Princi e pa festën jo interesante, derisa pa Laurën. Ai pa prit masë ndjehu diçka çuditërisht i njohur për atë vajzë. Mund të kërcej me ty? Laura e kuptoi se princi ishte i riu, të cilin e kishte takuar buzlumit. A e ke ende përgjigjen për pyetjen time? Princi u shtang dhe buzi qeshi i lumtur. Jo akoma, shpresoj që sot ta bëj. Ata ishin shumë të zhytur në kërcim sa nuk e vunë rekon. Oh, jo, duhet të largohem. Çfarë nuk shkon? Festa nuk ka mbaruar akoma. Rri me mua edhe pak. Kur u kthye në shtëpi, Laura u vesh menjëherë me rrobat e vjetra dhe vazhdoi të punonte në kuzhinë. Kur Tezja u kthye, ajo shkoi menjëherë në kuzhinë për të kontrolluar. Ai ke përzgjedhur akoma fasulet? Po, tashmë i kam përzgjedhur të gjitha. Edhe pse pa dy tabaka me fasule të përzgjedhura, ajo përsëri kishte dyshime. Më në fund, ajo zbuloi fustanin e mrekullueshëm të mbrëmjes të Laurës. Duke u zemëruar shumë, grua si lindi një ide mizore. Të nesërme në mëngjes, kur Laura po ushqente kuajt, Tezja e saj i çoi një burr të gjatë dhe të egër. Laura, sot duhet të bësh diçka për mua. Po? Çfarë është kjo? Na mbaruan drut e zjarit. Do të shkosh me këtë druvar në pyll për të marrë dru për mua. Ai e njeh këtë pyll aq mirë sa nuk e nevojë të shqetësohesh. Po, e kuptova. Laura ndoqi druvarin në pyll, pa e ditur sa ishte vrasë si famkeq. Kur po shkonte thellë në pyll, ajo pa pritmas u ndal. Laura u befasua dhe u friksua nga ajo që tha. Ajo u përpoq të ikte, por nuk mundi. Pa pritur, kapsja e ndezur e flokëve e bëri kasapin të verbojë. Ajo zhndrua me njerë në një shpatë të mprehtë. Laura mori shpatën dhe u ngrit në këmbë për të luftuar kasapin. Meqense ishte mësuar nga baba i saj që në moshë të re, Laura e mposhti shpejt. Laura doli me vrap nga pylli dhe shkoi drejt në pallat. Ajo pa princin duke qëndruar në kështjell, por kur ajo ishte gati ta thriste, rojet e ndaluan. Laurës pa pritmas i erdhi një ide. Ajo filloi të këndonte. Duke dëgjuar zërin e njohur, princi filloi të kërkonte përreth dhe pa Laurën duke kënduar poshtë pallatit. Laura i tregoi të gjithë historinë e jetës së saj. Prandaj Tezja nuk isha as zonja dhe as shërbëtoria. Shpejt, sille tezën e Laurës tek unë. Pastaj Tezja u thirrë në pallat. Sapo mbriti në pallat, ajo u befasua kur pa Laurën që qëndronte pranë princit. Ai pranon gabimet tënde? Të lutem, më fal artësia juaj. Sa e poshtër je. Unë do t'i jap vdekjen. Ju lutem, lartësia juaj, falja jetën. Edhe pse synonte të më bënte keq, ajo është e afërmja ime. Laura, je kaq e sjellshme. Mirë, mund ta fal jetën, por prona jote do të konfiskohet dhe do të duhet të punosh në pallat për pjesën tjetër të jetës tënde. Pas kësaj, princi dhe Laura zhvilluan një ceremoni madhështore martese dhe ata jetuan të lumtur së bashku për gjithmonë. Ju uroj lumturi të dyve.